Është një festival që kemi punuar, ka shumë kohë që punojmë për ta sill në jetë, aty ku mendojmë që është, aty ku e meriton festivali, dhe ka shumë risi këtë vit. Ajo që është me veçantë është se fituesi i Eurovisionit këtë vit nuk do ta çojë njëri e caktuar, por ta çojë në votat e publikut. Bukur. Por do kemi edhe një çmim për festivalin i cili do të jepet nga juria. Pra ka mund të ndodhë që të jetë i njëjti. Po, mund të ndodhë që të jetë pra, i njëjti, por ato që voton juria voton dhe publiku dhe është ai që ka këngë për vendimin tim të jashtëzakonshme, ka të ri që vijnë për herë të parë në festival, por ka edhe të tjerë që rikthehen te ky festival me këngë shumë të mira, me risi dhe besoj që ky festival do sjellë performanca shumë të mira për gjithë publikun që pret vazhdimisht këtë festival dhe pret me padurim. Është një festival që jemi rritur me të, imagjinoj. Festivali është më i vjetër se baba im. Edhe më vjen shumë mirë që po trashëgohet brez pas brezi dhe e kemi një detyrim moral dhe kombëtar për dhënë maksimumin te ky festival.